Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mos i neglizhoni zhurmat në vesh, pasoja që i kanosën shëndetit tuaj nga ky problem. A keni përjetuar ndonjëherë gumëzhitje, ose zhurmat të tjera që askush tjetër rreth jush duket se nuk i dëgjon? Nëse e pyesni veten përse mund të ndodhi kjo, shkaqet mund të jenë të ndryshme. E vërteta është, ju ndoshta nuk i imagjinoni gjërat, por mund të keni tringëllima në vesh. Kjo është kur dëgjoni zhurma ose ndjesi të veshit tuaj, edhe pse nuk ka zhurma të jashtme në të vërtet, të cilat mund të jenë të pranishme. Tringëllima në vesh është një dukuri mjaft e zakonshme që prek gati 50 milion amerikanë. Barazohet sa rreth 15% e popullsisë së vendit. Është e përcaktuar se një perceptim i tingujve që nuk është objektivisht i matshëm, dhe zhurmat në vesh mund të jetë faktor kryesor i tregimit në një problemi të rënd mjekësor. Zhurmat dhe tingujt e lartë të veshit mund të jenë jo vetëm acarues, por gjithashtu mund të shkaktojnë edhe probleme kardiake të zemrës. Një studim gjerman zbuloi se zhurmat e veshit shkaktojnë çrregullime të rrahjeve të zemrës, gjë që çon pikëse të gjakut, ishemi dhe atak në zemër. Studimet e një pasnjëshme kanë treguar se ekspozimi afatgjatë ndaj zhurmave është shumë i rrezikshëm. Shkencëtarët besojnë se jo vetëm niveli i zhurmës, por edhe dhoi i tingujve kanë ndikim negativ në mirëqenien e njerëzit. Kjo është e vërteta sepse deri më tani asnjë nuk është ankuar për melodinë e dalgëve të detit që përplaset në breg. Kur vjen puna te perceptimi i rrezikut, njeriu ka prioritet të identifikojë atë që po dëgjon, dhe jo sa e lartë është ajo zhurmë. Kjo është arsyeja pse gjatë gjumit truri është aktiv në dëgjim. Zhurmat acaruese në trafik që dëgjohen nga dritarja e shtëpisë e shtyn trupin të prodhojë më tepër kortizol. Kësaj, njeriu është i stresuar akoma pa u zgjuar. Kur veshët bombardohen nga zhurma të ndryshme, ato janë të prirur të dëmtohen rënd. Veshët tanë vishën mbi 10.000 qeliza pushit të imët që konvertojnë çdo tingull në sinjale elektrike. Këto sinjale transformohen në tru dhe na lejojnë të vlerësojmë tingullin, fjalën dhe muzikën. Ekspozimi afatgjatë ndaj zhurmave dëmton këtë funksion të veshit dhe mund të nxisë humbjen e plotë të dëgjimit. Inflamacioni i trurit është një shkak tjetër që mund të ndodhë me zhurmat e veshit. Zhurma e lartë dëmton pjesën fundore të nervave që janë shumë delikate. Ato përçojnë infeksione në tru dhe janë shumë të pazhvendësueshme. Dëmtimi i tyre shkakton inflamacion të trurit dhe gjithashtu mund të çojë deri në skleroz. Zhurmat e veshit mund të shkaktojnë edhe një humor shumë të keq. Nëse punoni në ambiente të zhurmave, do të vëreni një përkeqësim të ankthit dhe acarime të mendjes suaj. Zhurmat e sfondit të ambientit janë shumë të dëmshme sepse vështirësojnë çdo përpjekje që mund të qetësojë veten tuaj. Zhurmat e veshit mund të shkaktojnë imunitet të dobët. Zhurmat e larta nxisin hormonet të stresit që rrisin tensionin e gjakut dhe bëjnë trupin më të paaftë për të luftuar sëmundjet. Sa më shumë zhurma të ketë në jetën tuaj, aq më të prekur do të jeni nga sëmundje të ndryshme kronike, të cilat mund të jenë shumë të dëmshme për shëndetin. Zhurma e veshit mund të shkaktojë mungesë për qëndrimi. Nëse ndodhin në një ambient të zhurmshëm, trupit i duhet të filtrojë zhurmat e larta që të lejojë që të përqendroheni. Njerëzit që punojnë në kësi ambientesh janë më të lodhur dhe më pak të motivuar. Zhurmat e larta stimulojnë trurin dhe vështirësojnë qetësimin dhe gjumin e qetë. Zhurmat e jashtme ndikojnë gjithashtu edhe në cilësinë e gjumit. Mungesa e tij ka lidhje të drejtë për drejtë me diabetin, mbipeshën dhe simptomat e sëmundjeve të zemrës. Ndotja akustike ka ndikim edhe te fertiliteti, por nuk dihen shkaqet mjekësore. Një studim i kryer së fundi zbuloi se njerëzit që kishin kaluar të paktën 8 vite në zhurmë të vazhdueshme kishin probleme me fertilitetin. Ndaj, zhurma e veshit mund jetë faktor kryesor që mund të keni probleme të mundshme me fertilitetin në një të ardhme të afërt. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Ndonjëherë pas një koncerti ose ekspozimi ndaj tingujve ose zhurmave tepër të larta,
ne mund të perceptojmë një tingull gumëzhues. Duket se nuk vjen nga ndonjë burim dhe çuditërisht ne jemi në gjendje të dëgjojmë atë vetëm kur diçka tjetër është heshtur. Gumëzhitja, firsëllimat ose zhurmat të çuditshme në vesh tashmë njihen si tringëllima të veshit. Është një perceptim fantazëm i një tingulli ku nuk ka një burim për të. Për shkak se çdo person është i ndryshëm, ai gjithashtu mund të shfaqet si një ulërim ose një goditje e shpejtë dhe ka disa faktorë që mund ta shkaktojnë atë. Në përgjithësi, është i përkohshëm dhe mund të jetë delikat ose në disa raste aq intensiv sa të bëhet i vështirë zhvillimi i një bisede. Sidoqoftë, nëse tringëllima zgjat shumë ose në mënyrë kronike të përsëritur, kjo mund të ndryshojë në jetën e përditshme të atyre që e përjetojnë atë. Tringëllima ndodh për shkak të dëmtimit të qelizave të vogla të flokëve të vendosur në veshin tonë të brendshëm. Këto qeliza formojnë vale të vogla afër kokles që lëviz si për valve të zërit që arrin në veshin tonë. Nervi digjimor më pas i percepton dhe interpreton këto vale si tinguj. Por kur valet lëndohen, ato dërgojnë një mesazh të pasaktë dhe sinjali i gabuar dërgohet në trurin tonë, gjë që e bën të dëgjojmë një stimul që nuk është vërtet i pranishëm. Faktorët që mund të provokojnë këtë tingull kumbues mund të jenë të ndryshëm. Këto dëmtime të vogla të veshit të brendshëm mund të gjenerohen nga disa shkaqe duke përfshirë ekspozimi ndaj zhurmës të lartë për një kohë të gjatë, të tilla si koncertet ose ndërtimi, ose dëgjimi përmes altoparlantit ose kufjeve në volum shumë të lartë që mund të shkaktojnë këto probleme. Në rastin e parë është i lehtë dhe i shërueshëm dhe kthehet në normalitet, por në rastin e dytë, sepse është i zakonshëm dëmtimi i shkaktuar nga volumi i tepërt që arrin në vesh, mund të bëhet i përhershëm. Dylli i veshit gjithashtu mund të jetë shkak i tringëllimes në vesh. Një pengesë në kanalin e veshit për shkak të akumulimit të dylli në vesh mund ta bëjë atë të fryhet dhe madje të irritojë daullën e veshit, duke të gjeneruar këtë tingull imagjinar të bezdisshëm. Kjo gjithashtu mund të lindet pas një infeksion të veshit. Ndërsa plakemi gradualisht, mund të humbasim sensin e dëgjimit, i cili në planin afatgjat mund të sjellë një ndjesi të vazhdueshme të gumëzhitjes ose klikimit të njerëzit mbi 60 vjeç. Një shkak tjetër janë ndryshime në presionin e gjakut, lëndimet të kokës, qafës, madje edhe stresi i tepërt në këto zona. Mund të çojnë në tringëllime të veshit, sepse ato janë të lidhura me dëgjimin tonë. Kur ky është burimi i tringëllimes, zakonisht ndodh vetëm në njërin vesh. Nga ana tjetër, gjendja mund të tregojë një sforcim të kockave të veshit të mesit, e cila është një nga simptomat kryesore të tij. Për artikulacionin temporomandibular, vendi ku nofulla takon kafkën, pason ndonjë ndryshim ose dëmtim, ai mund të shkaktojë tingëllime në vesh për shkak të afërsisë së tij për të shkaktuar tinguj. Kjo ndesi, në raste më ekstreme, mund të jetë një shenjë sëmundjes, siç është sindroma e menirinës, një gjendje e veshit të brendshëm e cila prodhohet nga një tumor benign në kafkë. Përdorimi i ilaçeve të tilla kundër depresionit, antibiotikëve dhe pilulat e ujit gjithashtu mund të shkaktojnë këto simptoma. Për këtë arsye është më mirë që të shmangni tingull jashtëzakonisht të zhurmshëm, të mos dëgjoni në kufje me volum të lartë, të qëndroni larg ambienteve me zhurma të larta, pasi vetëm në këtë mënyrë do të mbroni dëgjimin tuaj. Krijimi i zhurmave në vesh ndër shqetësimet e shpeshta që shfaqet gjatë përditshmërisë së sonë. Ekspertët e shëndetit thonë se në përgjithësi këto zhurma nuk janë treguesi i problemeve të rënda shëndetësore. Pothuajse të gjithë personave u ka rënë rasti të paktën një herë në jetën e tyre të përjetojnë në forma të ndryshme të zhurmave në vesh. Zakonisht zhurmat e veshit janë tepër shqetësuese në aspektin personal. Në raste të rralla, zhurmat e veshit mund të jenë shenja të problemeve shëndetësore që kërkojnë vëmendje të veçantë. Disa zhurma konsiderohen normale, por shumica e njerëzve nuk janë në dieni të këtyre zhurmave, për shkak të sfondit të zhurmave të mjedisit të jashtëm. Nëse do të hyni në një kabinë të përbashkët nga tingujt, atëherë do të bëni të vetëdijshëm për zhurmat natyrore për trupin tonë. Sikur e theksuam edhe më herët, një stërë rrethanash mund të bëjnë shkak për shfaqjen e këtyre zhurmave të rënda. Ndërto do të përmendim infeksionet të veshit, sëmundjet e kockave të veshit të mesëm, ose cipës të veshit, dëmtimi i nervit të dëgjimit që është mjaft i shpesh në moshat e vjetra, dhe ekspozimin ndaj zhurmave të larta, si puna e kufjos ose ambientet ku ka zhurmë të lartë.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe t'a shpërndarnit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.